Për çdo problem ose informacion tuaj, Fixfare ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 33 33 313. Telefononi dhe mesazhi juaj zanori lënë në sekretarinë tonë do të ndiqet nga gazetarët e Fixfare. Më parë, Fixfare ka bërë publik rastin e një stomatologu, që? Diplomuar për stomatologi, por që kryente profesionin e ti pa licencë. Pa licencë. Pa licencë, me më mjera, po. Konform ligjit dhe regullave, nuk ishte i lejuar. Kësaj radhe, në redaksin ton, në redaksin ton, erdi një email. Ku ishte një rast i ngjashëm, por ka dhe një lloj diference. Të gjitha detajet, do t'i shohim në vazhdim të ndjekur nga gazetarja jon, Alisa. Vetëm pak kohë më parë në Fixfare u trajtua rasti i një stomatologu i cili punonte i paliçensuar në një klinikë dentare në Shkodër. Në redaksin ton, erdi një tjetër denoncim, kësaj radhe për një zonjë e cila punon si stomatologe në klinikën e saj dentare në rrugën Pjetër Budi, Tiranë. Një bashkëpunëtore e Fixit erdi pranë kësaj klinike për të parë se çfarë shërbime shofrohen. Besoj se me doktore shumë flasë. Po. Oke, jam interesuar, më bësh një vizitë të gojës, kam bërë dhe grafi, edhe të më thuash ku kam nevojë. Që të mjepësh grafi, nuk më pasaj shumë grafi i krejtë. Ti t'jesh me hirë, po janë gjona që rëvullohet. Këto rojnë të t'i hiqë. Që do të bëjmë që më së ndi e vilje? Anestezi do më thonë? Pa tjetë. Me gjithë për që më... Me gjithë për. Ta shikoj atë në grafi. Do ta mushi. Që gradi është kjo, më mbala? Jo, ajo, më duke që paska qene mushën. Në kesh grade pare dytë, e ke musht i grade treta të. Êshtë e treta kjo? Po. Po këtë dhëmbi këtu? Të dy rojë që do t'i heqi këte, i ke të dy me infekcion. Edhe këtë do t'a heqi ta. Edhe këto do t'i heqi, edhe do t'bajt një urë pri këtu me sa. E ndiri këtu. Kam të urës. Bëni vetë këto? Kam laboratori. Në regu. Unë bëj punë të mija. Sa kemi folë deri tash e kështë na heqë nga njëne? Pasi morëm një përgjigje edhe nga urdhri i stomatologut, ku cilësohet që zonjës i është dhënë një leje ushtrimi profesioni si ndihmës stomatologe, ne u interesuam dhe pranë autoritetit shëndetësor shtetëror. Sot kemi ardhur bashkë me inspektorët, të cilët në këtë moment janë duke inspektuar pranë klinikës. Edhe 2 vjet e bëj 40 vjet që punoj këtë punë. Unë gjithmonë kam marr licencë, si vjet, i bëna të gjitha dokumentat e gjonat, dhe ÇKL-ja thotë jo, sepse kanë dalë rregulla të reja. Dhe unë tashti do të hidhem në rrugë të madhe, kam punu që 40 vjet. Ligji ka dalë, ligji stomatologjisë, i ndryshuar, ka dalë në vitin numër 9928, datë 9/6/2008. Zonjë, ju thatë që vetëm vitin e fundit nuk u lejohet, ndërkohë që ligji ka dalë që në 2008-ën. Para 2008-ës, çfarë keni bërë? Unë kam pas licencë gjithmonë. Tashti ishte për të rinovu licenca ime, dhe nga kjo rinovim, këto kushte thotë nuk plëcohen. Në bazë të ligjit, zonja nuk duhet të punoj direkt në gojë, duhet të bëjë thjesht asistencë, apo rolin e infermierës. Po zonja ka 40 vjetë eksperiencë pune, nuk i quen fare këto? Ligji këshu e parashikon. Klinikën duhet të hapë një mjek, të punoj a i, dhe zonja duhet bëjë asistencën. Po zonjë. Po zonjë, të njëtën time, unë kam punu vetëm. Qëfar rezikohet në këtë rast? Rezikohet, sepse zonja është e vjetër, dhe çdo ditë abdetohen gjërat të reja, dhe nuk mund të punoj. Për këtë është edhe edukimi në vazhdim. Me qenë se zonja nuk është licensuar, do të thotë nuk ka ndjekur as edukimin në vazhdim. Në 76-ën e kam marrë shkollën. Ka patur një struktur. Dhe? Ka qenë shkolla e ndihmës mjekëve. Sepse atëherë kishte uri për mjekë dhe ndihmës mjekë. Po tani çfarë të bëjmë? Do t'i hedhim në rrugë këtë? Po, në rrugë do të dalim. Ajo nuk mund të licencohet. Çfarë do ndodhi me klinikën e zonjës? Klinika duhet të mbyllet. Nuk mund të ushtroj aktivitetin në këtë... E vetme. Në këtë kushte, e vetme. Kemi shku një grup dentistash dhe jemi janë kute kë presidenti i stomatologjisë. Sa jeni jube?
Ne në gjithë Shqipërinë jena 60 dentista. Që faktikisht punoni të gjithë si dentist? Kërejt kena punu si dentist, kurse si vjet ka dalë kërë regull. Ja presidenti është gjallë dhe... Keni përgjigjen me shkrim? Ja, me shkrim nuk ne ka dhanë. Po, me këto zonjat këtu normalisht duhet flitet me shkrim, në këto kushtet që fa ndodhë? Ne kontrollojmë vetëm dokumentacion. Nëse i mungon dokumentacioni, ne e vërtetojmë, plusja jo ka marë. Ja ka dhënë, nuk i ka thënë stomatologe, ka vënë një nëpë, pandimë stomatologe. Po të ishte se duhet punonte, duhet ja kishe shkrujt stomatologe. Kështu që nuk e besoj që mund tjetë kështu. Ju urdhje stomatologut aty e keni, shkoni bisedoni me Zotin Nikola edhe... Zotin Nikol thot, është e licensuar si ndimë stomatologe. Do me thënë mund të punoj në klinik, mund të punoj si pas licensimit. Keni një dentist të parë juve këtu se thoni që punoni si ndimës, ndimë se e kujtë? Jo, nuk kemi, nuk, jo, jo, nuk kam dentist tjetër. Po ndimë se e kujtë punoni atëherë? Unë kam punu tani jetën pra, po të them që kam punu... Tani, ndim se e kujtë punoni. Jo, jo, tashi nuk punoj mas një mjek vetëm, po nga që punoj vetëm, thot nuk lejohet punosh vetëm. Atë e marim Zotin Nikol edhe sqarojmë edhe me të? Zotin Nikol, përshëndetje, Amalisa, gazetarja Fiksit. Ndodhemi tani në klinikën e zonjës Hasie, dhe donim të sqaronim se çfarë i lejohet zonjës Hasie që të bëj. Do me thënë në klinikë... Ajo nuk lejohet që tjetë udhëhecë teknike, duhet vendimi që ke lesë. Po zonja ka 20 vjetë punë dhe si zonja janë rreth 60 dentist në të gjithë vëndin. Çfarë keni bërë ju për këtë kategori, sepse këta e kanë baruar një shkollë për kohën? Ne me liqin e ri për urdhën e stomatologut, ne i liqin sojmë si nëjmë stomatologë. Kemi një handikap me qekelen, se ata si udhëhecë teknik nuk thot janë të paligjshëm. Ku e keni ngritur ju këtë problem? Ne e kemi ngrit edhe te këshilli i ministrit, bord i ministrit, me që janë pak, e kanë 40 vjet punë, ne ishim që të janë. Tani, tani, ju thoni që të lejohë, ndërkoj që unë këtu jam me një grup inspektimi, të cilët thonë që kjo klinik duhet të mbyllet, si do zgjidhet kjo ngërç, pasi dhe zonja ka 20 vjet punë dhe këta kanë të drejtë. Që ke len, po nuk po ati që ke len. Po që ke len se? Që ke len nuk e merë dotë, si do zgjidhet ngërçi? Ngërçi duhet të zgjidhet një lisens, një supervizion. Me këtë zgjidhje ne duhet dalim rrugë të madhe, mos të hajmë, mos të pijmë, 40 vjetë punosh dhe dash në rrugë të madhe, unë kësaj nuk ja përgjigje. Është për të ardhur keq, doktor? Keq vjen me thonë drejtën. Kur në 30 vite karrierë, ajo ushtronte këtë profesion në mënyrë të plot në shkollat? Po. Besoj se ke patur dhe ti dentiste në shkollë. Si s'ko pasë. Ta ikte me, jo me darë, ke qemi me s'ja parë, ta ikte dhe mbalën. Opa! Të mos flasim më gjatë për adoleshencën tënde se e ketë mbushur. Adoleshenca ime e ke shumë. Tu mbyllim dhe këtë mbikëqyrje. Kapitullin e funit. Fare, në fakt, ne presim të tjera ankesa në lidhje me rastet të tila, kushtruarit të profesionit, kusuret e të cilave rëndojnë mbi qytetarë shqiptarë. Ti duhet kesh nerva, doktor. Po pa puna. Po bëjmë nevrik. Pa, publicitet.